Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar një takim me eurodeputetin Tanja Fajon, të cilën e ka njohur me zhvillimet në vend, duke theksuar se Shqipëria ka bërë hapa prapa për sa i përket zbatimit të ligjit, demokracisë, standardit të zgjedhjeve dhe situatës ekonomike. Zoti Basha i ka bërë medije zyrtarës evropiane se Partia Demokratike nuk tërhiqet dhe se pa u zbatuar vendimin të gjykatës kushtetuese, nuk mund të ketë asnjë premisë për dialog të mirëfill politik. Gjatë vitit 2010, kohë kur Shqipëria përfitoi nga procesi i liberalizimit të vizave, Tanja Fajon ka mbajtur detyrën e raportueses për Shqipërinë, ndërsa Zoti Basha ka qenë ministër i jashtëm. Nga ai vit, Basha tha se vendi ka ndryshuar për keq. Sipas tij, qeveria me arrogancë ka zhbërë ligjet konsensuale, refuzon të zbatojë vendimet e gjykatës kushtetuese dhe ushtron presion ndaj institucioneve të pavarura dhe medias. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha priti në një takim deputetët e Parlamentit Gjerman, përfaqësues të partisë kancelares Angela Merkel. Një vend të veçantë në bisedën e Zotit Basha me deputetët gjerman, zuri Alternativa e Partisë Demokratike dhe standardet e demokracisë në funksionimin e saj. Partia Demokratike ka shpallur alternativën e saj qeverisës, tha Basha, për një ekonomi që prodhon, punson dhe pasuron shqiptarët. Në njoftimin e shpërndar për mediat, thuhet se Basha ka marrë vlerësime dhe mbështetjen e deputetëve gjerman të CDU-s për leadershipin e demonstruar në këtë standard të ri për demokracinë në Shqipëri, si edhe për betejën për garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme.